Nga pas lufta dytë botërore, është edhe tema ku do të filloj me mysafirin, kanë ndodhë ndryshimet mëdhaja deri me sot. Qoftë në rrafshin politik, qoftë në rrafshin ekonomik, po dhe në rrafshin social. Nuk ka metër papreku nas shoqënia kosovare në këto ndryshimet mëdhaja që kanë ndodhë. Jenë ndoshta në historinë e njerëzimit, ndoshta janë ndryshimet më të mëdhaja që kanë ndodhë ndonjëherë. Mirë po, ajo që ka do të flasim sot është sa ka ndryshu familja, sa ka ecë familja në këtë drejtim me këto ndryshime, cilat kanë qenë ballafaqimet, pengesat, dhe më thonë që të cilat kanë prodhu pastaj edhe gjendje të ndryshme në raportet sociale. Me mua sonte është këtu në prizma Tahir Latifi, me të cilin është profesor universitar, me të cilin do të diskutojmë për këtë temë. Tahir, mirëseve dhe në prizma. Mirëseve gjeta, faleminderit për ftesën dhe natyrisht edhe për temën. Po, tema është interesant, është interesant që shumë diskutimet që bëhen sillen rreth kësaj teme, po kjo nuk preket. Kështu që sonte të do të flasim për këtë temë. Mirë, po shkojmë në fotën e parë, edhe e shohim pastaj edhe e nisim aty bisedën, do të thonë, kjo është një foto e vjetër e Prishtinës. Edhe çka do të them është pas luftës dytë botërore. Ne dim në rrafshin kështu politik që është një rrafsh bajagi i ftohtë në kuptimin shumë abstrakt. Qysh është zhvillu familja, se ju jeni marrë me këtë temë? E keni pasur atë temë të doktoratës, nëse zgjo? Po. Sakt, do të thënë tema ime e doktoratës ka qenë për familjen. Prishtina e pas luftës dytë botërore, faktikisht jo vetëm me një herë pas luftës dytë botërore, mirë po ndoshta edhe disa dekada, ndoshta disa lagje periferike të Prishtinës edhe sot fillojnë me u konsideru kuptimin e mendësisë që shpesh studios të quajnë rurale brenda urbanës, pra mënyra, qoftë mënyra jetese, struktura familjeve, familjet më të mëdha, pra në qoftë në strukturë, qoftë në gjenerata, në numër të madh të anëtarëve, po ashtu sa i përket urbanizimit dhe profesioneve ekonomike të cilat shoqënia e Kosovës, këtë rast, konkretisht shqiptarët e Kosovës, janë përballë me njerë mas luftës dytë botërore. E përmendë si, nështëta se dhja mu i me qujtë të farë përplasje, identitet është ndoshta mes shtresave të ndryshme me njëherë mas luftës dytë botërore. Pra, kemi një vazhdimësi të asaj e klasës, nëse mu i me qujtë urbane, prej për ndërisë osmane, pra e pjesa qytetare që e shëherlitë që e kënjohë vdetën, dhe të njëtën ko krijimi, i fillimi i krijimit një shtresës së re të intelektualve, një shtresës së mesme qytetare në Kosovë, në Prishtinë, këtë rreshtë, me qenë se këtë mas luftës dytë botërore, pra pas Prizrenit, bëhat Prishtina si qendër, të themi fillimisht administrative, ndërsa më vonë edhe merë dhe kompetenca tjera të udhëheqjes. Do të flasim për këtë, mirë po që edhe një pikë këtu. Ne dim që nëse marrim edhe kanunin e Lek Dugagjinit, shohim edhe aty në epen, dhe më thonë, ato kënditat e aty në familjeve të mëdhaja, fisi, kanë qenë këto regullime sociale, ku ne dim që deri vonë, mështemi deri diku pas luftës edhe sot, të këtuk, po egzistojnë familje të mëdhaja. Cili është kë raporti, cili ka qenë kë raporti në këto familje të mëdhaja i organizimit? Pak e përmena në fillim, realisht atë ruralizimin urbanës, ose sot ka elementet ndërsjellë në kuptimin edhe urbanizim të rurales, në kuptimin e strukturës, të identitetit, profesioneve, klasa, krijimi klasa të mesme, aktivitetet ekonomike cilat edhe determinojnë një farmënyrë një aspekt e klasave. Kanuni e thatë që një farforme dhe sot, realisht është në shumë aspekte dhe sot. Qoftë sa i përket konflikteve, gatresave të ndryshme, qoftë sa i përket të drejtës e trashëgimisë, prapë është
kanoni i cili mbisundon në të shqiptarët, jo vetëm në zona rurale, po dhe në urbane, pra kanoni është element mjaft i rëndësishëm, jo pse shqiptarët ndoshta duan ta ruajnë këto, mirë po është proces i ndryshimit gradual, pra edhe bota, edhe Evropa mas viteve 70 ka ndryshuar më shumë se sa çdo herë, jo përmendet mas luftësit botërore në përgjithësi. Kështu që edhe Kosova për një periudhë 23 vjet gati mas luftës, natyrshëm është bërë kaq shumë progres, sa i përket transformimeve shoqërore, pra barazisë sociale, barazisë gjinore, barazisë mes njerëzve, pra dhe atëtarëve të familjes, jo vetëm sa i përket gjinisë, po edhe gjeneratave, moshës, pra. Mirë po kanuni prapë mbetet element mjaft i rëndësishëm në funksionimin e shoqërisë tonë. Për shembull, ne ende dhe sot... Zakonisht ne themi se me qenë se kanuni ende është prezent, atëherë kjo fletë keqë për ni. A është kështu? Nuk e duhet paveç në kontekstin për një me paveç atë anën negative ose veç pozitive. Pra, duhet me parës multidimensionale, pra qoftë përparësit që i ka pasë, me të do ka qenë një kod shoqënor që i ka marrë një farendë, i ka organizu jetën, pavarësisht që në shumë aspekte ka qenë shumë rigjit. Mirë po, besoj që aspektet cilat kanë qenë me i farënyrë se mui me pa shtypë se ndaj qoftë ndaj gjinisë, pra ndaj grave, apo dhe matrive, me gjitha to këtu kanë fillu, kogja shumë është bon progres, po kanë fillu me zbe paka shumë, mirë po një element mjaft i rëndësishëm i kanunit është trashëgimia, me që dhjetë që për sëri, ende dhe sot, përparësisht eksistencës, ligjeve moderne, është prapë kanuni. Dhe të tasim pak më vu, po e përmendë të theksu të, shkojmë të fotoja e radhës, edhe është kënë ndryshimi në strukturën, edhe në strukturën shëqore, po edhe në strukturën e familjes, dhe më thonë, edhe në organizim, po edhe vetë si familje, kështu, në kuptim në asaj se Universiteti i Prishtines, të medimi Universiteti i Prishtines, e ndryshën, a mund të themi që e ndryshën edhe mënyrën e jetesis? Natyrisht, pra Universiteti i Prishtines në gjithë aspekt cilën e morëm, ka vërtet ka pas ndryshimi jarës zakonisht më dhanë shoqërinë shqiptare, në përgjithësi jo vistë Kosovës, po edhe të trevave tjera që kanë qenë shqiptare në Jugosllavi. Pra, është kriju një kulturë e veçantë, një identitet kulturori veçantë, si rezultat i Universitetit Prishtines. Pra, me fillimin prej vitet është, pra, 1970, kur dhe hapët Universitetit Prishtines, generatat cilat vinë prej trevave të ndryshme, pra, që thash, tishtë republikë edhe nga republikat tjera i Jugoslave, fillojnë, pra, ato dijet, gëshetimi dijeve prej shumë dimensionale që, pra, në kuptimin edhe të disiplinave, të ndryshme të fakulteteve, po ashtu edhe për atyres që sjelin, pra për vendeve nga vinë, kryojnë një identitet veçant kulturore cila vërtet njërë në këthim, pra ka efekt pozitiv në shoqërinë shqiptare, qoftë sa i përket ngritjes vedijes kombëtare, kulturore, shoqërore, dhe njëtën ko ndikon jashtëzakonisht shumë në përmirësimin e gjendjes dhe mirëqenies ekonomike familjare. Nëse shohim ndikon në aspektin kulturor Universiteti i Prishtinës në familje? Po, për shkak se ta 70-tat mund të merë ndoshta si nëse mundet me kemi të drejtë me thanë që ka qenë një periudhë e artë në socializëm, ka qenë veç 70-tat. Qoftë për shkak të universitetit, qoftë për shkak të avancimi i drejtës kushtetuese të Kosovës në atë kohë, mirë po të njëtën kohë ka qenë edhe koha kur në gjitha trevet, nështë ta ka nërë, si rezultati universitetit, ndryshimeve që ndodhin mas plenumit brionëve, ka avancim edhe të sa i përket kujdesit shëndetësor, pra përshkak se ngritja e shkollimit ka ndiku që edhe njerës mi kushtu kujdes tjarë zakonëshme edhe shëndetit, sepse në për shumë qendrat Kosovës, në për komuna, po dhe në disa fshatrat më dha, që e një si bashkësi lokale, hapën qendrat ambulative, pra, dhe kjo është koha që ka ndiku në zdo aspekt në ngritjen e mjeqenës dhe vedijes shqiptarët Kosovës, marë për asysh që edhe kjo koha është e pikut matë malë të shtimit natural të popullësisë Kosovës për shkak se tekshmëria, mortaliteti vjen në 90. Pra, pikës e rëzëta. Ka qenë deri në atë periud, ka qenë Në 55, 45 deri në registrimin e kur mahat, pra 48-53 mahat tjeri, ka qenë diku
mbi 30 mortaliteti, pra 30 vdekje në 1000 banor, ndërsa në vitet 70-ta bien 10. An kjo edhe është drastik. Pikërisht drastik dhe kjo i kanë ngrit ato far themi akademikët serb, intelektual serb, cilët gratë shqiptare fillojnë me quajtë si fabrika dhe i japin epitete nacionaliste që shqiptarët po qëllimisht po duhet me ndryshu strukturën etnike, pra nuk është rrit numri në natalitetit, po ka ra mortalitetit dhe natyrshëm e ka rrit edhe atë shtimi natyral popullsis, pa rrit e ma Kjo është një foto shumë e hershme e themelimit të universitetit, dhe mund është në fillim të asë... Dukët e filologjiku, pra, që aty është, sepse filologjik, filozofik kanë qenë bashkë një objekt në kohën kërë është hapë. Në fakt, kjo është momenti, a mund të themi, ta erë që kjo është momenti që ndërtohet një farë shtylle kurrizore, kulturore, ekonomike, sociale, politike e Kosovës? Pikrisht, pra, Prishtina, në një bisedë me një kolege cila është i bëtë doktorat në Gjermani, në Regensburg, për rekrutimin e grave në UQK, përmena atë se liria Kosovës vërtet ka njësë Prishtinë, me Universitet Prishtinës. Shtish ka së shmarë familje e ashari e gjitha jo, po liria ka njësë këtu. Sepse për herë të parë, pas hapës Universitetit Prishtinës, pra, shqiptarët e Kosovës mendojnë, e fillojnë me mendu kolektivit, si kolektivitet shoqënor, dhe jo regional, jo krajinor, jo lokal, po për shkak të ardhë, absolut menzia fisnore, për shkak se këtu të buhën, pra, edhe në këtë ko fillojnë për herë të parë ato televizjet, qofshën ato ilegale, qofshën legale, kulturore, me shtrijen gjitha të revës shqiptare. Pra, Universiteti i Prishtinës e krijon këtë mundësi. Pra, krijon këtë motor. Një motor dhe prej asaj kohë natyrshëm që universiteti pastaj ka qenë promotor i gjitha lëvizjeve shoqërore përparimtare, normalisht që ka pas ndikim ndaj edhe në familje sepse gjatë hulumtimeve të mia për edhe për temë doktoratës e kam vërejtë që në kohën kur kanë fillu me arë studentë e parë, dhe më ndikimi studentëve ka qenë një njerëz zakonshëm në përtrevat. Në që fa shkuptimi? Për shkak se këta janë parë njerëz ju vështë që janë po dinë me lezu, po dalin për te atyre dijeve lokale që kanë qenë gjimnaz, me të kufizume, qofshin së rëzëtat që mësim dhe nësët nuk kanë pas kualifikim ma të atë për te i më dhanë pra mërë normalen, këta fillojnë studimet pra, këtu kontaktet nga treva tjera, kontaktet me profesorët, me renome që le ti ka pas atëherë Universiteti i Prishtinës që vazhdojnë me i pas atë tash, dhe këto dije i kanë përcjellë në përtreve, dhe populli jonë ka pas nevoj me mësu këto. Pra, ka fillu me dalë jashtë asaj që ka mujtë me mësu me ditë në rrethin lokal për një mësusit fillores, gjimnazit që nuk ka mujtë me dalë për te i kornizave lokale, komunale, të themi. Dhe vërtet, kjo fillon më ndë ndryshimet, qoftë në perspektivë që të rritë duhet me u shkullu, pra shqiet edhe si ban interes individual i familjes, në mirë qenje, po njëtën kohë është potencu gjithmonë kjo ideja si shoqënia ka nevoj për breza të rritë shkullumbe, sepse Kosova ka qenë mbrapa Rupnika. Po, a mund themi që ardhja prej trevave të ndryshme e studentve në Universitetin e Prishtinës në një farforme e ka ndërtu edhe një frymë kulturore shumë kolorite? Po, dhe me thanë, nuk mui me pa o një forme, pavarësisht ideologjisë të kohës, edhe intelektual të kohës, edhe studentët, edhe aktivist tjerë që është njësë cilët kanë dhanë kontributet veçanta, që ofshën në zonat prej kavinë, që ofshën edhe në qytetet ku kanë qenë të shkollim, me gjitha to, këta kanë pru, ka qenë kolorit, sepse kanë arë me këtu me nuancat identiteteve lokale dhe kanë qenë vlerë shtu e Prishtinës, e universitetit këtë rast. Mirë po, këtu janë grumbullu, këtu janë, të themi, janë përmirësu, janë rrit, janë shtu, janë riprodhu, dhe janë për qëllë janë shpëndonën nga zonat ka kanarë. Dhe jo rasish, pra, të përmena dhe maherët, levizit që qërua që dalin këtë komë, nuk parëshien, nuk kanë qenë vesëm një zonet saktume, po që jenë gjitha ndej edhe jashtë Kosovës, të atërët, kofive të Kosovës, dhe të soqën, pra, që janë Macedoni, Malzi dhe në... Mirë, shkojmë të fotoja e radhës. Një nga problemet të mëdhaja që në shfaqën neve si shoqëri këtu në Kosovë në kuptimin eko-social edhe politik, është se kemi pas një periudhë shumë të shkurt të industrializmit. Edhe shoqëni që nuk kanë kalu në për këtë fush, duken se
janë të mangëta, çalojnë, kanë probleme, për shkak se industrializmi është njëna prej atyre formave ku njeriu e ndjer nga shtëpia, e ndjer nga familja, e ndjer nga rrethi, jep një status të veçantë. Krijon identitetin personal se cilit individin e nxjerr pa, për dallim nga kolektiviteti familjar i shoqëror. Është e vërtetë, domethënë nëse shohim Evropa, ndryshimet më të mëdha i ka pas themi shekullin 19, pikërisht si rezultat industrializmi, andaj shekullin 20 dihet më, se kjo direkt ka ndikuar edhe në kuptimin e mirëqenjes, jetëgjatësisë, pavarësisht kohës gjatë që kanë në industri në fillim, ka pas 14 orë, 12 orë, 10 orë, 8 në fund që është, po gjithmonë kompromise që është dashur industrialistët me bën në favor të punëtorëve, kërkesa vendore. Por në Kosovë për fat keq, industrializmi fillon tek në fund vitit 60. Domethënë deri në këtë kohë as në biron politike komunistët kohë as në shqiptar s'ka qenë. Pra, industrializimi të nakë fillan shumë, dhe natyrshëm hovin kërë me anë vitet 70, të themi një dekad ka qenë që shqiptarët paka shumë kanë mujt me i egzuat të drejta në kuptimin e integrimin tregun e punës, dhe për fatë kesë, pavarësisht kësaj, edhe të dhejta të manë kanë punu në industri, mirë po ajo farë stabilitetin e se mujt me quajt në që është vun pa në këtë kohë, nuk ka zgatë shumë. Të drejtat, më ndej, fillojnë si rezultati demonstrata të të njëcës, fillojnë me ndalën pa nacionalizmat serbë shprejën në format ndryshme, po ajo që ka mund të të me orë si rezultati industrializmi në këtë kohë, për fatë kesë prapë, edhe pse ka ndodhë kjo, më pak se 30% e popullësisë Kosovës ka qenë integrume në tregun e punës të kohës. Që i bjenë se më pak si 30% kanë qenë edhe përfitus të sistemit sigurimeve shoqërore të kohë, sistemit shëndetësorë dhe tjetër. Të përfshim. Absolutisht, pavarësisht që fshatari shqiptar, bujku shqiptar, ka pagu taksën e tokës e ka qenë vërtet shumë e lartë, asë njëherë nuk ju ka këthyn investim. Dhe kjo më ndej pikrish mas luftës si këjfar penzionin e moshës si e kemi dhe na, se ka arë si rezultat edhe i djegi dhe shkatrimet dhe dhe një si satisfakcion që generata tëra të zonave rurale që s'kan qenë kontribut dhënsëm, që s'kan qenë punësum dhe kanë pagu kontribute, kanë vendosin momentin kërëm rinë moshën 65 vjeqare me pas si satisfakcion i pagesë simbolike që një loj penzioni, sepse asë njëherë s'ka marë për shtetit, pra ka pagu tokës kozat nëllë për tokën, për esë tokës, si kënë thanë, dhe s'ju ka këthy shtetin investimit. Shumë interesant kjo se 30% kanë qenë një farforme të kyqur në... Edhe sot, ma dhe edhe Mark Krasniqi që i konë studimet, në studimet e vete, asë njëherë popullësia Kosovës, pra shqiptarë nuk kanë vërri mbi 30% me qenë punësum, ma në qështë se kema sot. Kuptimin në tregun formal, sepse në bujtësi kanë qenë punësum edhe atëherë dhe sot. Mirë, po sështë i formalizun si aktivitet ekonomik, pra nuk janë të futën, themi nuk paguin trustin, nuk janë të përfshinë sigurimin e shoqënore që kanë atëherën dhe sësot s'ka, për fatë. Qëka i shka këton për një familje që nuk ka qasje në tregun e punës, që nuk e ka prek fryma e industrializmi, qëka ndodhën këtë familje? Pavarësisht nëse s'kanë qenë. Nëse s'kanë individi, me gjithat aty, a vrejhet, o dënë? Po, nëse shohim në, sepse nëse shohim urbanën, rralën, ka u dalime, natyrshëm, si do mëse e përgat aktivitete ekonomike. Edhe në familje cilat nuk kanë qenë, të themi, pjesë e industrisë. Shkullimi, pra, në kohë në Universiteti Prishtinës, pra, në këtë rast, kanë diku jarëzakoni shumë që kuadrat e reja cilat janë kualifiku nga Universiteti Prishtinës, natyrshëm që edhe nëse s'kanë qenë direkt përfshin në industri, kanë qenë qoftë mësimdhënie, pra si mësus, si aktivistat, ndryshëm në administratën e kohës, se në këtë kohë në 70-et fillën edhe transformimi dhe administratës, sepse shumica atyre që kanë punu në administratë kanë qenë serbë. Dhe vitet të dhejta, me acarimin e situatës, natyrshëm që serbët e konsiderojnë kërcënim që shqiptarët i Kosovës, që të kohë bën ndodhaj bumi, i gjithë atyre që shkollohën në 70-at, me marrë gradualisht pozicionet ndryshme administratë, ata ndinë si kërcënim. Êshtë interesant të herë se është periudhë shumë shkurt, edhe kalon shumë kështu gjurëm, të cilat, po thuj se dhe së dheksaj ditë e vinë, po është një dekadë. Mastarojmë se dhe mas luftës, nëse 10 vjetë mas luftës në Kosovë, luftës fundit, ku do që kështë ku nuk e në vrejtë gjurëm luftës, sepse popullësia jo në qofë përshkakt moshës, janë shumë punëtorë, janë shumë vitale, dojnë një jetën edhe kontribuën njërë zakoni shumë. Edhe në kalumen, një rasisht të shtanë që kërë është marru një shpije ka hongë një njëri.
pra sepse përkushtimi ka qenë jashtë zakonisht i madh me ndërtu jetën. Dhe kjo ka bërë që edhe për 10 vjet, me mri që pavarësisht që shumë pak kanë qenë të integruar në tregun e punës, me pas ndryshime të jashtë zakonshme pozitive në shoqërinë tonë. Pra do të mi posh në shumë dimensione, që thash, edhe jetë gjatësia është shumë e nalt në këtë kohë, krasu me 50-55 për shembull. Sot e kemi 74-77 për gra, 74 për burra. Ka qenë 55 më njerë mas luftës. Dhe ma është 20 vjetë, ma gjatë së vjetur njerës, pasi me satarje gjatësis. Pi krisi rëstati së të zhvillimeve që ndodhin. Mirë, shkojmë të fotoja radhës edhe e rikëthen. Êshtë dhe më thonë regres. Jënë vitet e 90, dhe më thonë një shëshni që qaj farë 30% që i futët në një treg, në një industrializim, në vitet e 90-ta, po thuj se masivisht përzinën nga puna, nxirren me dhunë, edhe njerëz të cilët kishin kriju një profesion caktum, një profil caktum, profesor, mësues, e kuta dijon, detyrohet të është një farë regresi edhe në kuptimin e familjës se do një farë rikthimi. Kosova, për fatë keq, përdallim me Evropën lindore, se këtë Evropëra lindore është përballë me pasrames bloku civitik, pra binat të ndërmarjet shoqënore dhe një numër i madh i humbin vendet e punës. Kosova, përveç kësaj, është përballë edhe me humbin e vendet punët ku s'kanë qenë të lidhën direkt me industrinë, për shkak se ai fillon ai largimi masiv prej punës, prej pushtetit Milošević të atëherë, edhe natyrshëm që humbja e pozitës punës ka bërë që çaj progres që e është tret, që ato nëse mujtë me pa, që ato një dekade gjysë, një dekade që ka mujtë më mri, dhe krijimi qasej, filimi krijimi qasej klasës mesme, nëse mujtë me qujtë shoqënore të kohës, që ka njëherë qujtë o si burgjezije kuqe, si klasë intelektualve, për fatë keq e humbin atë privilegjë, nëse mujtë me qujtë privilegjë, dhe të dyrohen me u këthy në atë pjesën që shka qenë pra 69-ës temi, 67, 68, 69, 70-ës, kërë dhe hapët të universiteti. Pro, ka një loj ri-tradicionalizimi, ri-patriarkalizimi që shpesh në literaturë e gjemi edhe si koncept t'il, pro, këthem në jetën që shka qenë maherat. Pro, nëse të tjertë janë këthy në kohën ku ka qenë i hapë para komunizmi që industrializmi ka mujtë me fillu para luftës dytë botore, neve nga ka këthy në atë mëndë që shkemi jetu në varsit e mëdha, me umarë me aktivitetit bujqësore blektorale, ose të tjerë cilët s'kan pas ku më këty në fshatra, me umarë me bujqësie blektori, kanë fillu me umarë me biznes alternative, që këpë ndoshta mund me qenë naj ishë mësus, ose naj që ka punu në administratë shtete, dhe o dash me umarë me pun tjera, ose këto edhe profesori Sheme ka pas trajturin i sotim t'il kiti dje në hapjes marketeve të vogële në objekte banesore, sepse vetëm në alternativë, nësë ka pas tjera o dosh me u marrë me diçka me majtë familjen. Zë ka pas dy dhoma banesë... Absolutisht njënën e ka hapsi lokal për me u marrë me diçka tjetër. Pra ajë që ka punu në industri, ose ka qenë punëtori administratës diku, ka fillu me u marrë kritësisht me diçka tjetër. Ndërsa, të tjerët... Se këtu zhvillohet edhe një treg i zi, paralel. Pikrisht. Të tjerët që kanë mujtë me u këthy në fshatra, jenë këthy prap në të bashkësit e mdo familjare, pra me i franyre nëse ka fillu nuklearizimi familje shqiptare, prap ka një rikëthim në ato familje të mdo, ku të pandeje edhe këta intelektual që sa po kanë fillu me u kryu 70-80, i kanë fillu me u marë prap me atë profesionet monoetnike, monoprofesionale, pro të themi monoekonomike, bujtësi i blektori në familje, dhe kanë fillu të zonë profesori, mësusi, zyrtari, mjeki, gjykaci, me fillu me u marrë me, dhejmi që me speca, së kërë këpon këtë shëshni. Qëka shka këtën një shëshnis, një regresi t'ilë që shë në kanë ndodhë neve, cila është pasoja? Pasojat paka shumë janë edhe sëtë, nëse mujë me po. Të zonë, kanunin e përmenën fillim. Edhe Berit Peker ka qenë një studiuse norvegjeze cila është marrë me studimin e familjes vitet 70-ta ka qenë njës deqanit, që për fatë kesë në otë të tretën vritet për një shqiptare në Norvegji. Edhe të studiuse tjerë vërmenë gjatë kohës për ndërrisë osmanin me i farnirë këfar sistemi paraleli drejtsis, një loj paralelizmi në drejtsis. Dukë si gjithë kemi jetu? Gjithmonë kemi jetu, pra dhe në kohadet për ndërrisë osmanin kemi pas kanuni, bajraktari, plecnar, ta kanë qenë me i farnirë njësi një loj pushteti paralel i drejtsis, njëjtë ka vazhdu dhe në komunizm, që edhe Bekiri e përmenë, pra përshkak se dhe sistemi t'ja konvenu që shumë nga tresa, mësë me shku direkt në që ka t'i zjedin kështu.
Tash 90-tët. Tash komplet, ti mos i besu më komplet se sistemi është i Miloševićit, edhe probleme matë të ngatrume shoqënore janë zgjedhë përmes kanunit, themi. Dhe tash efektet ti vrejnë edhe sot, sa dhe pse kemi institucionet tona të drejtësisë, edhe në rastet më trauma. Pra, prap, kanuni ka, themi, s'po thëmë finalen zgjidhjen e çështjes, po në finalen e heshtjes së konfliktit. Sepse edhe nëse gjykata merr një vendim, pa pajtim mes familje, pra nuk përfundon nga tresa ose gjaku vrasja, çfarë do të ndodhë, pa marr pajtimin, madje edhe gjykata shpesh e marrin si akt lehtësues nëse familjet mrin me u pajtuar në konflikt. Pra janë pasoja, disa prej pasojave përmenda, po janë edhe tjera. Pra që kjo ndikimi për shembull i shoqënisë i rrethit është edhe sot, për shembull individi sot në shumicën e rasteve nuk mundet lehtë, madje as familja nuk mundet lehtë me marrë një vendim për djalin ose vajzën, për shkak se ndikimi i rrethit i shoqënor është jashtëzakonisht i madh. Po dhe kjo pengon me farmyrë zhvillimin e identitetit. Janë këtu premjet, pikërisht. Këtu premjet që në momentin që fillon me u ndërtu, prehet, pastaj rikthehet si prej fillimi, dhe mund, edhe çdo individi disi jetë herë... Ngurcohet aty për shkak ndikimit të rrethit ose frikës së linçimit të rrethit në raste të caktuara, pra kur merret për shkak familja ka dëshirë me mbështet vajzën ose djalin për diçka, mirë, po frika nga rrethi shoqënor, nga ambienti ku rritet, pra nga mahallat, nga lagjet, cilat janë e njohin njëri tjetrin, pra kanë ndikim jashtëzakonisht më. Pra koncepti i individit ende është te na sa ka fillu me u vun pa me fërmënyr me kriju vetë personalitetin e vetë, qoftë në karrierë, qoftë e kur do në me u martu, me kënd do më martu, qka do me bo në jetën e vetë, perspektivën e vetë. Mirë, shkojmë të fotoja e radhës, është ndryshimi shumë i madhë në Kosovë. Dhe me thënë, kur që ato familjet e mëdhaja, që i farë rikëthimin në familje, përshka këtë vitër në dheta represionit, që ato familjet e mëdhaja, kjo është një komplet pëthuise përzinet prej shpijat të tyre, prej prunat të tyre, edhe në një farforme të fotoja tjetër e radhës, rikëthimi është ndryshe. Nuk është marrë në ato familjet e mëdhaja, ju i kini bo një studim kësaj. Po, është interesant, përveç kësaj... Në një farforme, përveç që na kanë ndryshu lufta në kuptimin e statusit politik, gjendjes tonë, pozites, vujtjeve të gjitha, në kanë ndryshu në një farforme si indirekte dhe familjen. Përveç kësaj që përmendët është interesant se në këtë ku, edhe në zonat ku kanë fillu ende me vesh vajzat ato që janë njofë si kule, ose dhe gratë, gjatë luftës fillojnë me pikrish për shkak të që është dash me qenë ma praktike, levizja në male, edhe në këtë ko fillojnë me ohek. Dhe të njëtën ko, këtës me u lidhë me këto që thash, djegja e shpive, shkatrimi i shpive, si të mos zonat ku kanë qenë përfshirë, edhe natë të tetën edhe natë të nonën, largimin nga Kosova, ose në trevat ndryshme ma të sigurta ku kanë levizjat Kosova, të azo me muaj të tërë, ka qëndru njoni qift, me grun, gruja, buri dhe thmija, këthimi më njëherë mas luftës, ju ka pa mundësu me jetu në bashkimat në qafë si rezultati mungesës hapsirës, sepse edhe investimi organizatave ndërkombëtare në rindërtim, organizata humanitare, ka qenë i fokusu në janë, si këj model. Pra, nuk ka qenë me fokus me ndërtu, sepse është dashë se cilit sa ma shumë shtëpia më ndërtu, sa ma shumë familje me përfitu, dhe jo vetëm pak e mi u bo zgjidhë gjithantarët familje, dhe mi familje kjo ka determinu ndamin e familjeve. Qoftë përshka kohë se ka qëndru një kohë ndarës, ju ka përqy ma shumë. Edhe ikja një, vendusja në për kampe, vendusja në për shaturë. Kanë qenë individuale shpesh, për shembull një qift, ka mujtë me qenë me, nëse ka mujtë me qenë në një zonë ku ka shku ma sigurt, dhe me ata është shprengull. Ka zonë nusja, bashme dhe burin e saj, kanë shku në familje, saj nëse ka qenë zona ma sigurt. Dhe kërë është bo shprengulla, janë shprengull me ta. Tjetumit gjatë, 3 mujë, 4, 5 vetëm, me farmënyre, e ka josh me vazhdu dhe pas këthimit në Kosovë që me vazhdu atjetë. Sepse me farmënyre ka vetë vetëu e ka kriju një lojndamje. Plus kështo këto që thamë, pra rindërtimi i shpijave treve, ndërtimi i shpijave treve, pas shkatrimit të luftës, ka po që njerës
mas pas më mundësi, se një, kjo shtëpi duket një dhomë, eventualisht dy mund të ketë, pra një familje me 5-6 çiftes s'ka mujt me jetun këto. Dhe natyrshëm e ka sjell çat. Jo sikur ato familjet me katërdhjetë antarë, edhe kështu që është e pamundshme, dhe me farë mënyrën në shumicën e raste, qoftë ndoshta edhe kjo ka shumë faktor, pra nuk është vetëm një, as jo vetëm shtëpia. Po. Po shumë faktor lidhen pseudodashmit. Po, po, po. Individualizimi, themi individualizimi jo si individ, po si nukleus, si familje, ka filluar qoftë si rezultat edhe i profesioneve të reja që dalin. Pra, mas luftës, shqiptarët e Kosovës diçka që s'kan mujt me bodë tash, ka sinë lirë me bodë këtë. Qoftë mjeshtri, qoftë për shkak se edhe nevojat më të mëdha kanë qenë. Plus, mos harrojmë të ndikimin e diasporës. Ndikimi i diasporës jo vetëm se ka qenë në ndërtim, po kthimi i asaj gjeneratës që kanë qenë në ikje masive, qoftë për ikje shërbimit ushtarak në drejtëve. Këta kanë sjellë profesionet e reja për Gjermaninë. Pra, deri në luftë, punt edhe ndërtimtari janë bërë shumë të këqija, kualitetit shumë dobët. Këta tri, ky brez, që ka marrë zanate në vendet ku kanë ikë gjatë nëdhjetave, i ka sjellë në Kosovë. Me farë mënyrë ka shtu produktivitetin edhe të punës, edhe në kuptimin estetik. Dhe në njëtën ku ka sjellë zanate tre janë Kosovë. Veç, çdo ndryshim që po ndodhë në familjen e Kosovës, është ndryshim që në zënë disit të papritur. Po. Në këto ndryshimet vinë, vinë dhe ndryshojnë gjendjen komplet. Edhe deshtëm apo s'deshtëm ne, ose s'na pëlqejnë. Gjendjemi në një para një situatë kështu të tijë. Po, të ndryshim normalisht që ka edhe agent ose kategoritë saktumet njerëzve cilët s'mund t'i pëlqejnë. Po, natyrshëm, për shembull shoqënit që ka shkojnë ndryshim në graduale. Ne nuk e kemi pasat progresin, themi të dhejta dhe në dhejta, si të mas. Qoftin saj përket të shkullimit, teknologjisë, ndryshime në mënyrë jetesës, ne nuk e kemi pritur sepse kemi pas pushtimin. Pas 99, gjithë ky avancim, sidomos interneti, telefoni e këto, të na kanë ardhur shpejt. Dhe natyrshëm shoqënia jonë i ka kap ato zhvillimet që tjerët i kanë marrë gradualisht, ndërsa na i kemi kap më një herë. Kemi mrinë, ndërsa kemi marrë më një herë, sepse kemi mrinë ato të përgatitjes graduale. Për shembull, na kompjuterin, themi, nuk e kemi pas pa çën interneti gjithanë i shpërndarë. Na me njëherë keni kalu në kompjuter dhe në internet. Dhe kjo, natyrshëm një gjenerate, ose një grupi, caktu njerëzve mund t'ju doko që është ndryshim shumë i shpejt, që roditje dikush mund t'a quvën, e po gjenerate... Me gjithatë, ka kriju dhe në konfrontime? Ka konfrontime, zdi që njët kanë konfrontime. Po. Shumë kategoritë cilët konsiderohen ma konservative, natyrshëm që mund mos ju pëlqejnë ndryshimet e kuatë. Mirë po, më shumë gjatë ulumtimeve të mija kam vrejtë që edhe ndonjë mushun nëse është konsideru që ka konsideru që ndonjë aspekt nuk është mirë që shoqënia jonë ose është herët që kam ri, kur fillon me diskutu gradualisht që gjithë pajtohen si prapë se prapë është ma mirësat. Pra i endinat zbrastiren në vetë vete përshkak se s'ka s'mundet mi plotësu nevojët e veta mund socializu me bashkëmoshatarët. A mund themi edhe se nuk e ka pushtetin që ka pas dikur? Të vanë, pushteti është një prej elementeve, përshkak se për çdo aspekt u dosh me u konsultu, me u pyt, me dhanë leje. Nërsa sot nuk e ka ma ato autoritet, madje nuk e ka nas të themi edhe të brezit mesëm, jo veç ata që janë matë moshun, që ndoshta 50 vite, 60 kanë jetun në bashkësit mëdha patriarkale, ku i zoti shpis ka pas autoritetin, finalës, dhe me thanë që veçaj ka pas drejten me vendos, po ajo do është me dhanë pëlqimin i fundit për çdo veprim që është bo. Dhe kur ajo tash nuk ka me kondrin, s'ka uda, nuk ka ambiente ku diskutojnë, mirë për kër i pyt, po a është mirë kër rrinë me, sepse ka nipin, mesën, djallin, rejen, vajzën, i ka mrena, po ajo nuk plëtsohet mi aftushëm, sepse nëse 50 vjetë gjardet, është rritë me një ambient ndryshe. Kanë diskutu që është të ndryshme, a i s'mon me diskutu që është që aje një nevoj me gjeneratën e ti, për shumë. Dhe ka pak ambjente sociale që i ofrojnë plegje për shumë përveç kafeterive. Në vendet ku s'ka kafeteria, da s'kanë kurin. Odat mungojnë shumë raste, dhe natyrisht që ata njën paplëtsun këtë aspekt, dhe njën që ju ka humë brëndësia. Dhe këta nështë pak kanë kur i pët të thojnë që kanë do ndryshime shpejt, ne kemi qenë papërgatitën, ose sa i përket veshjes. Mirë po në përgjithësi, kur fillon gradualisht me diskutu problemet që janë, ndryshimet që janë, prapë se prapë edhe ata konsiderojnë që sot është shumë më mirë se sot që ka qenë atëherë. Jo vetëm liria, po edhe ata ndihen mirë kur në shumicën e rasteve, qoftë qendrat mjekësore,
që është shumë e rëndësishme, është prioritare ndoshta për plest ku shkojnë, kur kanë aq numër të madh azam të infermierëve, të mjekëve, të cilat janë shqiptare dhe nuk janë veç burra, më po shkojnë janë edhe vajzat që janë shkolluar dhe gratë që punojnë në ato. Prandaj kjo është e mirë. Shkojnë te fotoja e radhës për këtë çapo flisnin në fund, është domthonë ne këtë trekansh nuk e kemi pas gjatë. Domethënë familja, ekonomia, shteti. Domthonë ose e kemi pas, po je kom një përjashtum për ekonomisë për shkak se shteti s'u ka në yti. Edhe tash të trija i kemi normalisht se qalojnë në disa aspekte. Cila do të me kom, cila është lidhja sot mes familjes, shtetit edhe ekonomisë? Këto janë tri shtyllat e mirëqenjes të individit dhe të shoqërisë. Tash varësisht prej politikave sociale, publike që i kanë shtetet, në disa sisteme, për shembull, diku kryesori mund të jetë ekonomia, mishem. Shonë se shohim vendet skandinave, ku është socialdemokracia, normalisht roli i shtetit është i kryesori, dhe natyrshëm që individin e bën të pavarur nga familja. Diku është ekonomia të liberale, për shembull, në Angli, vendet anglosaksone, në Evropë qendrore janë të dyjet edhe shteti edhe familja për shkak ndikimit të kishës katolike ndoshta që ka met sistemi konservativ që konsiderohet korporatist. Po megjithatë, kur funksionojnë të trijat është do të ishte më ideale. Në rastin tonë për fat keq, jo vetëm në të kaluamen, por edhe sot të dyjat me një farë mënyrë, po them se kanë dështuar totalisht, mirë, por prap familja mbetet primore në ofrimin e mirëqenies. Qoftë në brenda burrit të gruas, pra në brenda gjeneratës, qoftë ndërmjet gjeneratave. Pse? Pensionet janë shumë të ulta, për shembull, dhe natyrshëm pasardhës të tyre, madje shpesh në terren e vrenjë që thonë se pensioni i plezve është nusja ose edhe djali, sepse ata me i farmënyrën garantu siguri. Dhe të njëtën ko të prej poshtë, thmija, pra. Jo vetëm shkollim që është, edhe pse shkollimi publik të na është falas, edhe në universitet, tash mos fundi është komplet falas. Këta pra me i farmënyrën e bën përshkak mungesës tregut punës, inkuadrumi në tregut punës, shkala lartë e papunësis të tritë që është bi 50%. Dhe këta i bënë me i farmënyrën të varën nga prindrit të tyre. Dhe natyrshëm, e pra, mungesë të këtyre dyjove, familja mbetet primare, dhe e zxatë jetën e pavarësimit, dhe të njëtën kohë të krijimit familje, nëse dojnë me kriju familje në moshë saktume. Sepse i bënë të ato që një e si koncept hotel mama, pra zxatë kohën që të tritë, që ofshin djema vëvajza, me jetu ma gjatë me prindrit të tyre, edhe natyrshëm kjo e shtynë edhe ato që një e qoftë. Kjo thjesht për shkak të mirëqenies, absolutisht mirëqenie, pra s'ka dikush ka mujt me quajt ego tribe. Jo, sot njëri nuk mund të dikur në familje të mëdha, i ka familja, i ka rritë fëmin, bashkë në bashkësi të mëdha, pelenat që i kanë quajt, pra ato se sot pampjersat përdoren, pra nuk mundet një qift i ri sot me kërku, themi, para për i babës dhe nanës, për mja blej pampjerset, ose një kontrol gjinekologike të nusës të ti, me që të mjeku, me alip prindve. Për prandaj kjo është tynë, edhe martesin edhe natërëshë edhe lindje. Që jemi të fullë këtu të herë është roli i shtetit në organizimin që aje banë, edhe në punësim, organizimin ekonomikin mirëqenit, që e determinon pastaj edhe raportin në familje. Madje madje shkën asfëllë sa raportin burgru. Kur vim këtu në Kosovë, kemi një problem. Më gratë, edhe pse tregu i punës nuk i plëcën në kushtet për të gjithë banorë të Kosovës, pasaj gratë janë të përjashtuara edhe një fishë më shumë. Dhe kjo pasaj kryon probleme sociale të cilat her pas here edhe i trajtojme, i shohim. Qka shka këtën kjo? Në thamë, edhe këtë rast në dërmjet gjeneratër, për dhe brenda një gjeneratë. Këtë rast gruan e bënd të varën nga buri, pikrisht munges të pavarësimi të sa ekonomik. Dhe më tënë, pavarësimi nuk nën kupton, asë shpesh nga një herë të ne kësh kuptohet, kur flitet për pavarësimi ekonomik, kuptohet që buri bënd shka dënë, gruja bënd shka dënë, kuptimin e pavarësis financiare që i bënd të dytë, sepse në gritet edhe mirëqenja familjes. Gjithë studiosë cilët janë marrë me politika sociale rrëth familjes, e kanë vunë pa që sa rëndësishmë është punësimi i në këtë rase dhe i grave, përshkak se jo veç që rritet mirëqenja familjes,
sepse dyfishohet themi, po të njëjtën kohë dyfishohet edhe përmes taksave, përmes kontributit në buxhetin e shtetit për kac, natyrshëm rritet edhe miqenia e përgjithshme ekonomike, pra rritet edhe kontributi i vetë shtetit. Pra pikërisht biznesi. Pra është mënyrë zinxhirore i lidhur efektit me. Po. Paratë edhe pikërisht, pra kjo është shumë e rëndësishme, mirë, po te na për shkak se tregu i punës është mjaft i kufizuar dhe nuk ka mundësi me gjeneru vende të reja të punës. Kemi parasysh që deri në fundi diku rreth 30,000 tri gati kanë mbri moshën e punës. Kosova nuk ka pas kapacitet për mbi 2-13,000 me gjeneru vende të reja çdo vit. Dhe natyrisht është shumë vështirë me pas me kriju një mirëqenie përmes punësimit. Prandaj kjo bën çat e shtyn çat pavarësinë ekonomike, pavarësinë jo vetë ekonomike, po sociale dhe si të individit që me qenë në franyre me kriju, me fillu jetën e vetë, qofë në karjerë dhe në familje. Sepse i bënd të varë nda një tjetë, një që e përmenet edhe pytin kërë shtrut, pra gratë me franyre i bënd të varëra direkt në ato që ka ofrojnë bura. Se shpesher të ajrë thejmi, ne jemi, jemi një shoshni patriarkale, edhe ku donë me sundu burri, mi po kjo është, mirë po kur ta analizojmë, shohim që edhe shteti, në përmes politikave, edhe sistemi që si e ndërtan, se sa mundet me ju dhonë hapsirë njerëzve, qofë për punësi me shkollim e këto, bëhet një farë shtypsi. Oshtë, dhe me thanë, ka studime plot edhe kur me ardhen edhe komunizve në pushtet në vendet e Evropës lindore, pra shumica këtyre shoqive ka qenë shumë patriarkale. Këtë rast rolin e familjarit, krye familjarit e merë dhe shteti bëhat një lajt patriarku. Pra dhe të ne paka shumë e ka ndërtu një struktur t'il. Një po patriarkati nuk e ka kuptimin vetëm dominim ndaj grave, po dhe në kuptimin e gjeneratës moshës, e si një si seniority, pra i zoti shpis ose aj që ka pas fjallën e fundin familje, kushtimi shtemi shtypës ka qenë edhe ndaj matrive, qoftë vëllëzërë matri, qoftë fëmijëve tyne, pra padallim dhe gjinie, po ma, normalisht që ka qenë ma e shprejhër ndaj gjinis, pra ndaj grave vojza, po në këtë rast e ndaj matrive, pra e ka bo një loj, ndështa shtypës është pak term koza i vrasht, mi po e ka determinu edhe mënyrën e jetesës karjeres, e ka mirë mbajt, sjelljen sociale, lirin individit, pra jo vetëm të grave, po njëtën kodet. Se, këtu përna del që në përmes politikave të ti, shteti, mund edhe ta injektoj në një farforme individin, ta fuzionoj në kuptimin që ajtë marrë, se kure ka një pozitë, një punë, një... Por është edhe kur shësnin e mban një farë kolektiviteti, ku dikush atje që mund të ketë një penzion, po të tjerë të antarë familjes nuk kanë të arë, për jenë të papun, edhe edhaj dëmës do të tjetë një rinë kërësur. Pabarazia, edhe në të kalumen, shpesh e këmë ndëgju edhe në terenit gjatë hullumtimeve, për qëmë sistemet, qeverit, pushteti, me i përmënyre e ka determinu edhe qëtë mënyrën, për shamull, kër kanë hapë për me punësu dikon, okej, prej familjes të ahirit, mi aftone kemi punësu një, ta punësujmë se sirin. Pro ideja ka qenë me punësu nga një, dhe ajë me si mirë mbajtë si familjes, dhe njëtën ku ka qenë edhe mirë mbajtë që ati regullit patriarkal. Këtu është problemi, pra nuk është synu që... Qka ose s'pet punësoj ty se nuk është këqyrë meritokracia, nuk është këqyrë me, nështë ta mërëna një familjes ka mujtë me pas dhe individ tjere që kanë mujtë me marë pozitat saktumin, me punu, mirë po përshkak se u dosh me i dhanë bidin, kinëset e barazisi, me i dhanë përparsi dhe tjetërës familje, ti tjetërën e kanë drëdhë, s'ka mujtë me i dhanë një pozitë saktumin, përshkak se me aftën e kini jëtë punësum, tash kyb e sjallë mirëqenje në familje, ju tjerët mundi mu marë me gjona tjera. Pra, mi farmënyre ka legitimu qatë idejnë që një është kujdes për si sigurisë sociale i të mirëqenjes familjes dhe aj kujdeset për gjithë tjerë. Edhe ndaj grave, po dhe ndaj personat. Për fund, me qënë se je keni trajtu këtë teme dhe ka debatet vazhdushme edhe së të kësaj dite rrëth aspektit patriarkal. Mësë mirë i shihet në nivellet horizontale atje, në mund të familja, se sa jemi shoqni patriarkale,
në bazë të analiza, në bazë të punës të juj që keni bë, sa jemi patriarkal ose ku qëndron kjo pozitë? Tash varësisht, ose a jemi shliru? Varësisht cilët janë ato cilët dojmi marë si kriterët që e përcaktojë që ka është patriarkalismi. Se në princip që të bota është patriarkale. Vazhdojmë me qenë ende, nëse mui me papi perspektivës qoftë si dominim të burit, ndaj personave gjinis tjetër ose edhe matrive, kjo dominon zdo ku. Nëse shojmë edhe industrinë përgjësi, ose ato farë si otë që janë përgjësi gati nivel global, nëse shojmë shumicën e rasë janë bura që përgjësi. Kështu që nuk mui me thanë që visë ne jemi ma shumë, po. Qoftë si rezultat i qasaj që thashe jemi kalu, industrializmi filan vënë Kosovë, Universitetit Tek në vitet 70 ta fillon, mas luftës fillon një rritje ma madhe interesimit, shkullimit, vajzave, të grave, sot për shemëll në universitet janë ma shumë vajza se sot jemë, njëjtë edhe në përgjimnaze. Po një element është që e zbut patriarkalizmi në shkullimi, pra nuk është kryesori, punësimi është, po ashtu një aspekt shumë i rëndësishme që është i lidhë natyrshëm me shkullimin. Pra jemi, vazhdojmë me qenë... Nëse e hulumtujmë, se gjatë bisedave më heret me ju, nëse e hulumtujmë pak më thellë, e vrejmë që patriarkalizmi shpërfaqet edhe të lindjet. Pikrisht. Është interesant, pra në shoqërit patriarkale, patrilineare, vijatrore, që synojnë që vazhdimi i qasaj gjenealogjisë familjes, kanë vizë vijë gjakut, vijë mashkullore, dhe marë parasysh ndryshimet e fundit në familje në Kosovë, dhe tendencës se cila familje të themi me mbet aty që është e që konsiderohet si moderne mi pas 2000 mas shumëti, që është edhe shkolla totale e fertilitetit në Kosovë që tash është 2, po njërën për i thmive pa tjetët me qenë djallë, për me qenë vazhdus i linje gjenologjike dhe i trashëgimis. Dhe natyrshëm kjo të qenë se kërkohet me pas djallë, kjo shkakton një efekt që është vërtet shumë i keqë, shumë i rëndë, që të mas për gratë abortin selektiv. Pra, në Kosovë, varsisht tash në për vite, herë është 110 djemë për 100 vojza, 112 ka pas, ka pas rrasë dhe 113, pra aty jemi rrëth 110. Qëka të thotë kjo? Që në rastet kur sozat normalisht konsiderohet 104 djemë për 100 vojza si lindin, mi për në Kosovë është bi këto, pra lindin rrëth 110, që thasht derin 13, për 100 vajsa, që është vërtet... Kjo mund të fletë edhe për qatë abortin selektiv? Abortin selektiv, për shkak se në rastet kur me leqë është ndalu me i tregu gjinia e thmis. Mirë po, kjo është shkelet, pra kjo e drejt, kjo këtë pra, kjo themi sankcionim ligjor, shkelet nga profesionistës shëndetësor, dhe qiftëve ju tregojnë gjinin, ata nëse ka një vajzë, eventualisht dy, ta dojnë pa tjetër që një thmime, pas djarë dhe natyrshën që qëkojnë dhe e njërë ilegale të themi, ose së tregohat arsyja pse po bëhat abortit dhe natyrshën e dëpënë. Dhe kjo e rezultat më ndihë në qatë lindjem shumë atë më dhe apro djenëve se sot vajzave. Kjo është e argument. Si mendësi ka qenë, mendësi ka qenë, përthuaj që në gjithë Evropën lindore. Një studios është, një antropolog amerikan, Richard Wagner, jo këj muzikonti, ka bon studim për në Serbinë që ndrojë një fshatë Ora Shatës, dhe thotë edhe në perspektiv historike, është vrejt lindja ma modhe e djemve dhe ma. Mirë po thotë, nëse eliminojmë lindjet e fundit, kërësë rëstatës, dhe atëher ka pas abort tradicional, qoftë ka pas gra që kanë ditë, ose kanë supozu që për dinë që a është djale, asë, dhe nëse eliminojë lindjet, njëjtë edhe në rastin e Kosovës, një Kristof Gullimoto, një demograf frances, 2016 në ka botu një raport, kemi diskutuar në to, pikrish për këto, edhe në Kosovë ka konstatu, nëse eliminohen lindjet e fundit të grave, që anë një gru nëse i ka 3.000, nëse eliminohen lindjet e fundit, nuk bëna dalimi shumë i madhë. Fut lindjet e fundit, bëna dalimi shumë i madhë, shkon që a njëshën e 12 që i 2 meqë. Se pra, lindja e fundit, kushtimisht temi është e kontrolume. Jo gjithmonë, po ka të kontrolume. Ashtë vajzë, abortohet, dhe i së ndel djali. Interesant. Mirë Tahir, falënderit që ishën e prizme dhe diskutum për këtë temë. Falënderit shumë edhe për juve dhe besoj që jemi mundu sa të pak me trajtu një temë që pak në shtë drejtu. E thatë në fillim jo se ma shumë në e mirin drejt e familja silemi, po për më martë e familje dhe me shku më ullë familje në bisedu.
nuk mundemi nga jashtë me analizu familjen. Në studimin e ju, ju e keni bërë këtë punë. Mirë, faleminderit shumë që ishe në Prizma. Faleminderit shumë edhe. Shikues të nderuar, ishim me Tahir Latifin, është profesor universitar, edhe kemi diskutuar për familjen, për zhvillimin e familjes pas luftës së dytë botërore deri më sot, për ndryshimet e mëdha që kanë ndodhur si në gjithçka ashtu edhe në familje. Faleminderit që ishin në Prizma. Faleminderit shumë.